85 vjeçaria Johavet Lifshitz dhe Nurit Cooper, 79 vjeçe, janë dy pengjit të fundit të liruara nga Hamasi që u rëmbyen bashkë-bashkë shortet e tyre nga vendbanimi Niroz. Përmes vajzës së saj, zonja Lifshitz tregon për momentin e përballjes me Hamasin. Nëna ime po tregon një rrëfim tmerrues. Ajo thot se shumë njerëz, një lum njerëzish depërtuan përmes rrëthimit të sigurisë që kushtoi 2 miliardë gjysmë shekel dhe që nuk ndihmoi fare. Nëna thot se hipën në pjesën e pasme të motocikletës me këmbë të lidhura në një rënan. Pastaj kaluan në përfusha të lëruara me burra që ngisnin motocikleta prapa dhe para saj. Gjatë rëmbimit e godisnin me shkopinj. Pasi arritën tek tunelit ecën në këmbë për disa kilometra nëpër tokë të lagur, kishte një rjet të madh tunelësh në tokë, duket si një rjet merimange. Vajza e zonjës Lifshitz thot se nëna e saj ishte mbajtur me 25 pengje të tjera. Ajo megjithatë tha se nuk dinte për fatin e babait të saj dhe të pengjeve të tjera që dyshohet se po mbahen nga Hamasi. Nëna ime tha se është trajtuar mirë dhe se njerëzit ishin të sjellshëm me të. Nuk e dim se si qëndron puna me 175 të rëmbyerit e tjerë. Nuk mund të arrim në përfundimin nga kjo përvojë, se edhe ata janë në gjendje të mirë. Gjendja shëndetësore e dy pengjeve sipas ekipit mjekësor në një spital të Tel Avivit, ku ato u dërguan për trajtim pas lirimit, është përgjithsisht e mirë. Jemi të lumtur që i kemi këtu. Janë mirë, familjet e tyre janë të gëzuara, janë njerëz të mirë dhe gjendja e tyre është e mirë në përgjithësi. Tani janë në dhomë me familjet e tyre, po hanë mëngjes. Si pas Hamasit, dy pengjet izraelite u liruan me ndërmjetësimin e Egjiptit dhe për shkaqe humanitare dhe shëndetësore, si pas i deklarate të brigadave Al-Qasem, krahu i armatosur i Hamasit. Por Mark Regev, këshilltari i kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu, i tha televizionit Sky News se trysnia diplomatike dhe ushtarake po detyron Hamasin të filloj gradualisht lirimin e pengjeve. Our understanding is Hamas is not releasing these people. Hamasi nuk po i liron këta njerëz për shkak se papritmas u shndrua në humanitar. Këta njerëz nuk janë humanitar, ata janë vrasës gjakatar. Dhe fakti që po lirojnë njerëz ka të bëjë me trysninë që po bëjmë mbi ta. Dhe sa më shumë që rritet trysnia, besoj se do të shohim më shumë të liruar. Increases, I believe, you'll get more people out. Ishullë hetësi Hamasit Khaled Mashal deklaroj për televizionin Sky News nga Katari se militantët do t'i lirojnë pengjët në këmbim të ndërprerjes së sulmeve të Izraelit në rripin e Gazës. Nëse Netanyahu me rakosët për sigurin e tyre, Izraeli duhet të ndaloj agresionin, t'i jap fund genocidit, këtyre krimeve brutale të luftës që po kryhen çdo ditë. Vetëm dje 400 viktima brenda natës. T'i japin fund këtij agresioni do të gjenin ndërmjetës si Katari dhe disa shtete arabe si Egjipti dhe të tjerë që do të gjenë mënyra për t'i liruar dhe do t'u ardërgojmë familjeve të tyre. Bashkëshortet e dy pengjeve të rëmbyer të njëjtën ditë ende po mbahen nga Hamasi. Dy pengjet e fundit të liruara me ndërmjetësimin e Egjiptit e çojnë në katër numrin e pengjeve të liruara nga Hamasi, ndërkohë që lufta ndërmjet Izraelit dhe Hamasit hyri në ditën e 18. Izraeli ka njoftuar se Hamasi po mban të paktën 222 pengje izraelite dhe shtetas të tjerë të rëmbyer gjatë sulmit të militantëve në vendbanimet në pjesën jugore të Izraelit.